Në këto momente, kryetarja e gjykatës kushtetuese Holta Zaçaj ndodhet në një konferencë për mediat. Nëse do angazhuar për të respektuar afatet procedurale të shqyrtimit të kërkesave dhe çështjeve, ashtu edhe të dhënjes së arsyetimit të vendimeve, gjykata ka synuar në radhë të parë cilësinë e vendimarrjes së saj. Theksoj, gjykimi në gjykatën kushtetuese rezulton me kozgjatje afërsisht 8 muaj. Gjatë vitit 2023 ka pasur një total prej 452 kërkesash, nga të cilat 367 kërkesa të regjistruara në vitin 2023 dhe 85 kërkesa të mbartura nga vitit 2022. Në vitin 2024 janë mbartur 93 çështje nga vitit 2023, 6 çështje janë bashkuar me çështjen me të njëjtin objekt, nga të cilat 39 çështje kanë kaluar për shqyrtim në seancë plenare dhe ishin në pritje të caktimit të datës së shqyrtimit, kurse 54 kërkesa janë regjistruar gjatë muajve nëntor, dhjetor, 2023 dhe kanë qënë në fazën e shqyrtimit para prak 3 mujor. Theksoj po kështu, se gjykata kushtetuese nuk ka aktualisht stok çështjesh të prapambetura, si asnjë gjykatë në Shqipëri. Gjatë vitit 2023 janë arsyetuar 353 vendime prej të cilave, 70 vendime përfundimtare, 38 vendime moskalimi të mbledhjes së gjyqtarëve dhe 245 vendime moskalimi të kolegjeve të gjykatës. Në vijim do të paraqes disa të dhëna statistikore duke i grupuar vendimet sipas subjekteve, dispozitivit dhe mënyrës së votimit. Referuar subjekteve, vendimet përfundimtare grupohen si më poshtë. 6 vendime u përkasin kërkesave të paraqitura nga një grup deputetësh. 2 vendime u përkasin kërkesave të paraqitura nga gjykatat e jurisdiksionit zakonshëm për kontroll incidental. 3 vendime u përkasin kërkesave të paraqitura nga organizatat. 59 vendime u përkasin kërkesave të paraqitura nga individët. Sipas dispozitivit, vendimet përfundimtare grupohen në këtë mënyrë. Për 39 vendime, gjykata ka vendosur pranimin e pjesëshëm të kërkesës. Për 28 vendime, gjykata ka vendosur rrëzimin e kërkesës dhe për 3 vendime, gjykata ka vendosur pushimin e gjykimit ose saktësimin e vendimit. Sipas mënyrës së votimit, kemi këto të dhëna. Gjykata ka marrë 30 vendime 1-0, pra me unanimitet, dhe 40 vendime janë marrë me shumicën e votave. Duke bërë një krahasim kërkesave dhe vendimeve të gjykatës kushtetuese në periudhën 2021-2023, rezulton se në vitin 2021 ka pasur gjithsej 147 kërkesa, janë dhënë 201 vendime në total, nga të cilat vetëm 41 përfundimtare. Në vitin 2022 ka pasur 291 kërkesa, 238 vendime në total, nga cilat vetëm 23 përfundimtare. Në vitin 2023 ka pasur 367 kërkesa, janë dhënë 353 vendime në total, nga të cilat 70 përfundimtare. Pra gjatë vitit 2023 ka gati një dyfishim të kërkesave dhe të vendimeve të marra nga gjykata. Pamarsisht nga kërkesës e çështjeve dhe vështirësive që mbarë procesi kushtetues, gjykata ka bërë përpjekje të vazhdueshme edhe për përmbushjen e objektivave të saj strategjike e institucional me qëllim dhënien e një drejtësie kushtetuese funksionale. Edhe pse në kushtetin e buxhetit pamjaftueshëm për nevojat e saj si një institucion i pavarur dhe i riformësuar, gjykata me një vizion të ri të trupës ndërmori nisma konkrete për përmirësimin e veprimtarisë funksionale në disa drejtime. Miratoi rregulloren për organizimin dhe funksionimin e administratës së gjykatës, e cila detajoi dhe plotësoi kuadrin regulator institucional. Gjithashtu miratoi rregulloren për komunikimin e gjykatës me median dhe ridimensionoi marrëdhëniet me të dhe me publikun. Gjykata kushtetuese theksoi e konsideron median një prej partnerëve kryesor për shpërndarjen e informacionit në lidhje me veprimtarinë e saj, duke siguruar të drejtën e publikut për qenë informuar në kohë reale, me informacion të plotë dhe të kuptueshëm. Gjykata organizon konferenca për shtyp me gazetarët e akredituar në të njëjtën ditë që merret vendimi, duke shpjeguar në mënyrë të përmbledhur dhe me një gjuhë më të thjeshtë vendimarrjen, në mënyrë që vendimi i gjykatës të jetë lehtësisht i kuptueshëm, duke pasur parasysh se vendimet kanë gjuhë teknike
dhe arsimetimi i tyre i plot bëhet pas 30 ditëve. Gjithashtu ka filluar transmetimin live, që prej muajit qershor të vitit 2023 përmes platformës YouTube, të gjitha seancat plenare publike transmetohen live. Është hapur llogaria e gjykatës në Facebook, krahas llogarive në Twitter dhe në LinkedIn, çka mundson një instrument tjetër në komunikimi me publikun e gjerë, dhe është duke u punuar për faqen e re të internetit me qëllim që kjo të kthehet në një faqe bashkohore dhe lehtësisht të përdorshme. Kjo iniciativë është mbështetur nga ambasada e Zvicrës. Gjithashtu një arritje e madhe gjatë vitit 2023 është hartimi i udhërrëfyesit të jurisprudencës të gjykatës kushtetuese, është ai libër i madh aty që do ja vëmë në dispozicion më pas, i cili gjendet sot i vendosur në fakt edhe në websajtin e gjykatës. Hartimet e pasja një udhërrëfyesi guide të jurisprudencës kushtetuese ishte një instrument i munguar për të cilin nevojitej një nismë urgjente. Udhërrëfyesi është një nga mjetet kryesore që ndihmon gjykatën të ruajë vazhdimsinë e jurisprudencës dhe të sigurojë uniformitetin e saj. Udhërrëfyesi i jurisprudencës kushtetuese pasqyron dhe përmbledh jurisprudencën kushtetuese të 25 viteve, pra që prej miratimit të kushtetutës në vitin 1998 dhe vjen me një volum të konsiderueshëm. Ky material paraqet në mënyrë të strukturuar standardet dhe precedentet e zhvilluar nga gjykata dhe i shërben jo vetëm gjykatës, por dhe praktikantëve të ligjit, duke rritur cilësinë e ankimit individual, kushtetues dhe ndër ankimit kushtetues individual, si edhe mundësim për një mbrojtje më të theksuar efektive. Më tani një moment, se më janë gatuar. Gjithashtu, gjykata ka organizuar dy tryezat përbashkëta me gjykatën e lartë. Gjykata kushtetuese gjatë vitit 2023, po mendon të vazhdoj si praktikë në çdo vit dhe më tej, ka organizuar këto tryezat përbashkëta duke synuar që ato të shërbejnë si forume për diskutimin e çështjeve me natyrë kushtetuese, të cilat janë evidentuar nga gjykata në vendimarrjen e gjykatës së lartë. Kjo iniciativë është mbështetur nga OSBE-ja. Gjithashtu një iniciativë tjetër ka qenë sistemi elektronik i menaxhimit të çështjeve. Numri në rritje e kërkesave drejtuar gjykatës ka diktuar gjithmonë më shumë nevojën e kompjuterizimit të procesit të punës për administrimin e tyre. Por gjatë vitit 2023, gjykata siguroi angazhimin e partnerëve të saj ndërkombëtar për të mbështetur krijimin e një sistemi tërësisht të ri, të bazuar në teknologjinë e informacionit, i cili do të sjellë gjykatën në epokën digjitale dhe që pritet të materializohet gjatë vitit 2024-2025. Së fundi, por jo nga rëndësia, në kuptim të transparencës, gjykata vlerësoi si detyrim ndaj publikut të raportonte dhe publikonte raportin e saj vjetor si një instrument i cili i shërben informimin publikut. Ju gjithë keni përpara nga një kopje të raportit tonë vjetor, në të cilin gjen pasqyrinë në mënyrë të përmbledhur, jo vetëm të dhënat statistikore, por edhe vendimet kryesore të gjykatës për atë që ato blejnë në kuptimin e tyre jurisprudencial, por edhe në kuptimin e informimit më të gjerë të publikut në lidhje me to. Thënë sa më sipër, është evidente se veprimtaria e gjykatës kushtetuese gjatë vitit 2023 ishte impenjuese, por për te sfidave krijoi dhe mundësi e oportunitete në drejtësinë kushtetuese në vend. Trupa e re e përbër me antarë të cilët vinë nga përvoja, formime e fusha të ndryshme të së drejtës, ka sjellë një diversitet të dobishëm i cili shërben mendimit ligjor dhe ka sjellë realizime të rëndësishme duke u kthyer kështu në një nga pikat e saj më të forta institucionale. Faleminderit. Do të marr disa pyetje vetëm dhe më pas për çdo element dhe informacion ju do i gjeni ato qoftë në deklaratën përshtyp që kemi përgatitur, e cila të cilën lexova në mënyrë të përmbledhur, por edhe në raportin vjetor i cili do u shpërndahet dhe mund të merrni një kopje të gjithë. Po.